kjo periudhë nuk e dija nëse është e pandemia që na ka bërë të gjithëve dhe më sensibël, edhe çdo artist që kemi humbur në këtë periudhë është shtuar dozës trishtimit të gjithë humbjes që po ka arti në fakt në periudhën e pandemisë, si në aktivitete po dhe në mos pasurit ndoshta mundësinë për të bërë omazhet e duhura ose atë përcjellje të fundit që do të kishim dëshirë. Në rastin e këtyre artistëve që po humbasim jam besim plot në fakt që vepra që ata kanë lënë pas është një vepër e cila flet gjithë brezave dhe nuk është vetëm pjesë e memorjes sonë që i kemi qenë gjithmonë e më afër me veprat e tyre, po gjen gjithmonë edhe tek të rinjtë. Universiteti i Arteve në fakt ishte një simbolik shumë e bukur sot, që flet dhe besoj dialogon më mirë edhe me të rinjtë edhe me studentët, edhe për të zgjuar dhe ndërgjegjësimin e tyre që ata vërtet nuk i kemi fizikisht, por patjetër që do t'i kemi veprën e tyre të jetë pjesë e këtyre të rinjve, të gjithë artistëve të rinj. Janë për ne nderi kombit, nuk është thjesht një fjalë që duhet thënë, është një realitet i cili shpresoj edhe jam e bindur që të rinjt do mundohen që ta përcjellin gjithmonë më tepër në krijtarinë e tyre. Faleminderit juve.